Jemi rikthyer po dit Kosovë bot tem kryesore në në Washington në New York edhe gjithandaj absolutisht duke falendëruar punës tuaj edhe gjithë aty në mira shqiptarëve të tjerë. Po e bukur kjo pastaj takime sigurisht me Madeleine Albright me këtë I bot shoqe. Absolutisht. I takosh 110 kongresist me shqiptarëve ka qenë një kohë që ai 110 kongresist që na kanë suportuar ka qenë pro neve 110 me numër I kemi dje unë e di që sonë të këtu është edhe Naim dhe dusha shoke jemi ingusht I jetës Bolë për bolë do të kemi musafir I ditë në mësion pa tjetër di që është këtu dhe aje ditë mirë sepse ka punu 10 vjetë në zyrë në lidhës demokratikët Kosovës dhe e ka udheqatë dhe di mirë me statistikat sakta se su keli për shamë unë mbaj men që Më në gjest 1998-ën, në ajo gazeta që informatori, si është ajo që lexonim çdo më në gjest? Po, Qiku? Qiku. Qendra informative Kosovës. Qendra informative Kosovës, edhe mora informata dhe du lemni këpuz. Do të të kanë sulmuar këpuzin, fshatin që kam lindur. Aty ku I kishe prejtë familjen. Edhe ajo është 6 më në gjestit. Dhe thëmëre, emocionova, evo. Edhe qa bëjë e thiri mikën ti me kongresistën amerikane, republikane, Su Kelly, shumë mikë e afer të imja, e shqiptarve, edhe e shqiptarve. Edhe marë në gjashtë më në gjesit, harova që është në gjashtë më në gjesit, dhe e mori telefonin, tha urdhro, thash falë, thash po, ma kanë bombardu, e kanë bombardu, serbet e kanë bombardu shkollën fillore që jëmë shku une. A të rëmëron me në gjërë, thashtë kërkoj falje, gjashti me në gjësi, tha, no, jo, mësë mbyll telefonin, se po ngritë nga menjerë, edhe po të premtoj, që kur të bëha 8:30, prezidenti Amerikës ka me ditë këtë punë. 8:30 I më në gjësit, për 2 orë, unë e kom me njoftu, që ja kanë bombardu një shqiptare e amerikani shkollën, fillore ku e ka kry, dhe doshta kanë mytën dhe pëmi tjene që e në kanë shkollë, fatëbarsisë s'ka ndodha, jo, por që Aqë dedikum kanë qenë për ne, do të të mas 2-3 dite I kom kërku falje, në falë që të mora ashtu edhe me emocione, dhe më tha, po kjo është knasia dhe nderi im për posë që jëmë krenar që përfaqësoj qytetarët Amerikanë në Kongres. Tjetra knasima sa sa është që punoj për ju, për drejtat e shqiptarëve, së zgjoja me shajtë me punu për ju se keni drejt, keni vujtë shumë. Dhe keni për liri dhe demokraci. Edhe dhe të ishte mirë që të jemi mirënjohës për jetë jetëve për këtë gjë, që vërtet një kongres, një senat, unë gritë në kam, një president, se e bukura I takimi kur Nënë Tereza e kritikon qoftë dhe Clintonin se s'po bëni shumë për botën e varfër, a I duar të roket, kur ngritët në kam, ma ka thonë natë në nëmeru si këtë, shkone për qafon Nënë Tereza, Nënë Tereza I thotë rrugoves eja këtu, e I thotë, Kjo është kryetari I popullit tim që po masakrohet. Dhe njerëzit duhet të dinë këto gjëra se janë të jashtëzakonshme, që kanë bërë shumë. Edhe janë vërteta, si janë falla. Dhe ditë Clintoni u lavdu se tha... Si janë fabrikime që kanë ndodhë ma vonë, që e mësuna me fabrikime dhe duhet mi e thonë bëllë dhe këtyre fabrikimeve. Vërtet. Për shembull, kur e përmende, duhet me bo për ata njerëz që kanë bo për ne. Dhe ata po vdesin se janë vjetru, janë një pjesë madhe tyre edhe I kemi humbë. Kongresist dhe senator me mujt, me pas mundësi gjdo rrugë e në gjesemrin gjdo lagje e vej nga një përmendoret senatorit Dole, Su Kellit Elliot Engel po ku mundet mi bo nona një shqiptar matë mirë se Elliot Engel për të mirë në kombin shqiptar pa e ka thonë botrish gjithmonë Amerika e para Izraeli me Ameriken pastaj e dyta e ka lidhë Izraeli Izraelit vetë edhe Kosova shqiptare dytë e ka thonë botrish në Amerikë absolutisht dhe me mujtja bëj nga një shtatore ose përmendore gjdo që është rrugët shqiptare e myti rrugën me shtatore të Amerikanëve që në kanë dimu dhe në kanë shpetu penimi e 1912 se deri sëtë edhe nuk kem as një loj shprese tjetër të zoti, as të robi, pa ndimin e Amerikës, pa mirë kuptimin e Amerikës, dhe pa bashkëpunimin e përhershëm me shtetet bashkuarat Amerikës. Sigur që kur si shamerzit, mi abo gjdo shqiptari një shtatorët në të Tereze në borë.
Kisha pas qëtë me apas qdo shqiptarin glab, shtatorin e në nësterezën në barë shpis. Njëtë në gjohë kisha me nduhë në... Krenari e paracitjes ku do, where are you from? Pa, Shaneka është në Tereza dhe bollë është, vërtet, e jashtë zakonshme, nuk diskutuat. Filoj lufta, që ju thoshin të shikta bashkëpunëtorë tuaj, gjithë këta kongresmenë, senatorë, si e morën në fillimin e luftës? Është një përvojë interesante për juve, po që të në thuashtë? Jo, është vërtet, sepse sistemi vitet 90-a, sistemi paralel në Kosovë, është një... I veçantë. I pa përseritëshëm. I pa përseritëshëm. Pra ndaj thashë që do të bojnë e doktrinat noja shenësore në filozofinë e prezidentit Rugova. Pastaj e levizja briljante në luft armatosur, në kohën e caktume, në kohën e meqme, jo në 92-ën, jo në 10-ën, jo në 93-ën, mu shduke si kom, si popull. Na menqërishtë... Ja, e shajtë e në Teres, da një mojë edhe nga ka pak edhe dullëm i dullëm së tomë. Zoti, a? Zoti, absolutisht Zoti ka të bëjmë e këto. Zoti që njerës, në Teresën, Ibrahim Rugovën, Adem Jasharin, Ramush Haradinajnë dhe shumë njerës mëaj që e kanë bëket vend. Edhe nuk besoj, as veç vetër e ka bo Zoti perfekt. As një njerës është perfekt. Por, une nuk shu as një të mete, as një shqiptarë, as në Kosovë, as Shqipëri, as visë shqiptare. Lideret duhet më vedisu, më në adhon vullnet për jetën. Kaq, sepse edhe ata bojnë sa dinë. Nuk është, edhe sa dinë bojnë. Pra daj, nëse qalojnë aty këtu, qalojnë sepse zdinë ma shumë. Okej? Edhe të kojtja, të interesi. Dhe ato e përdojnë atë kohën sepse nuk dinë, nuk e kanë kulturën e leadershipit dhe liderit i cili e prodhën dhe kryon të mira për ardhëmërinë e qytetarëve të vetë. Nuk e ka, nuk e kam su, sëlem e ta, nuk e kam su në shkollë, s'ka nejtë me lider, qysh me ashtu. E qëka du të me bo atëre? Anglisht i thojnë wanted to be leader, wanted to, ki që më bo, si onë, që kom qef me këndu si ti edhe me ria, po nuk di me kënu si ju dhe. Jo, do të aprovoj me konë, ko gjamirë kërën, ko gjamirë. Kom qef me konë këntarë, por ti e këntarë. Edhe puna liderit është e ka të njëtë në filozofi. E mirë, që me bota, si ti harmonizojmë, ti avancojmë, piqëpari ti avancojmë këta, ti kultivojmë, se kjo gjë kultivohet. Unë mendoj që bë njëherë leadershipi shqiptarë, veçati i Kosovës, duhet mu bosë zemër gjanë, edhe mi unë shu rrugë trive dhe trejave. Ashtë koha mi promovu ata pa hile. Sa bote ka thonë Bajram që me shku e ka fjallë, nëse unë kështu i ra trup me i thonë, me shku e ki fjallë, me shu rrug ka dalë, adhim kështu, me zëmër gjërësi. Pa hile. Jo mi mare mi djegë. E ku me gjithë këtë zëmër gjërësi? Energjitë e reja, se o gjunavët e zoti mi djegë, energjitë e reja, se në pa djallëzumë, o gjunavë. Pra ndaj, mi hapë rrugë dhe me lonë legacy. Duhet me lonë legacy. Sepse e ka po vetit, ka lonë histori të pashlyshme, në histori shqiptare, po dhe të njerëzimit. Mërë me menti, dhe më thonë, o bo tem filozofike, të menduarit politik në Washington, për sa vite me radhë filozofia Ibrahim Rugova. Po se e ka ndërtu filozofin. Naim, edhe Musaj, apo Hazreti Musaj. Hazreti Musa. Hazreti Musa, edhe ata njerëz të ti, fisi ti, ka mendu që o të ranu, kërë ka qute deti me i te kalu, po është hap deti, është besimin vetë vetën, besimin idealin të, besimin vizionin të, besimin për të mirën të ardhme në njerëzve tu, gjaku tënë, e hap edhe detin, kjo ka ndodhë me shqiptarë, se asë kem qenë briljant, asë kem qenë përgaditur, asë kem pas kërkun asë një gjatë fort dhe fuqishme që ka mujtë me namajtë vertikalisht, me thonë, jo, i dalin manësh, asë një herë. Po vetëm fuqia, nështënia, vizioni i komponentet nërshme të periudhave politike, do më thonë, vitëm në dhejta të lufta, gjaku i derdhur, pastaj vendesmeria, mësme në shumë për në rezolutën një 2-4-4, po më shku drejt për mbarësis, s'ka më me në këtuj për mas, sepse ju e dini, tashti, unë s'pëdu me promovu, interesin Amerikanë tu, sepse Amerika është Kosovë, Kosovë është Amerikë, s'kem shka folim. Nuk kem shka promovër, se kështu shqiptarë shka jemi, 100% jemi. Êshtë në vërtit, ama sa për Evropën, sot ishe në rezolutën në 2-4-4, sot.
në këtë takim tonin, tonë këtë... është mëse vërtit. është edhe së dollë kur. Shka ka kryre? Edhe më stimendja që ka me u bo avancime afatgjate, stabilitet do në Evropa, nuk po thëmë që zdonë, stabilitet do në Evropa, po thëmë Gjermania, Franca, pasta Italia, dhe nësha shtetën fuqishme dojnë, mëse përzi Britaninë në madhe, sa ata komplet jenë me Amerikanë, por këto tjera nuk dojnë edhe qa zhvillim madhe, nuk dojnë me po zhvillim enorm, sepse shqiptarët mujnë mu kapë shpejt, e kanë një cilësi, e kanë një element, një gift zotit e kanë, që e në punëtor, nuk e në demela, na kem nevoj në kulturën e punës, nuk e kem kryu ende, dhe kem nevoj në avancim profesional. Për ndryshë, kush në nalë mërëni, kem e jetës për para, kështu kem e jetës për para. Ky lideri, ky leadership, a du të kuptoj që ti je në shërbim, nuk je monopolist, edhe a du të kuptojnë që janë detyrimet e tyne ndaj adheu, ndaj vendit, që me ullë, me bo strategji komptare, se kërkush të ndalën me bo strategji komptare, se na nuk bëjmë strategji komptare me shtyp as Serbina, as Greqina, as Bulgarina, as Malinezia, na bëjmë strategji komptare për shpëtimin tonë, për zhvillimin tonë, për etin tonë, se nëse kapemi shpejt, që ka du të me bonë që drejtim në kështu se unë të kam thira dhe gjatë pandemisa dhe të kom thonë që të ditë jemi kogja krize, kja me të këtas po pajtohën e rëdzun qeverije kështu e që ka thojnë Amerikante do më thonë në nevojitet një farë interference për sëri në këtë drejtim. Unë mendoj kështu, unë mendoj që ende Kosova është në proceset maja, ta shna jem të panvarur, ajo së këthehet kur ma, u vërtetu kur prezidenti Amerikës, që sështë pas njëherë në histori, që sa mbaj me nune, 33 vjetë në Amerikë, 32 vjetë në Amerikë, sa mbaj me nune, kur s'ka ndodhë me afru një shtetë, një kryministër, një shteti ashtë vogël, edhe mi ofru aqë ofër me dashurie e respekt, mi dhonë privilegjet pa pame, afrov ofër sepse nuk dëgjoj, ta shpesh për marsham dhe që ndodhë... A ke fjallin për Trumpi me Abdullahotin? Po flas e prezidenti krejt botës demokratike, edhe aty në sesion demokratike, i krejt botës, i globit. Prezidenti i krejt globit. I krejt globit, është aq i mirë, aq i thjesht dhe aq me dashurie e respekt e ofron shqiptarin. E kryeministin e një shtetit vogël që e konsideron si vlad vogël. Do të thotë, 15 minuta apo gjysorë më heret u deklaru vetë prezidenti i shtetëve të bashkuara që nuk ka, mos lypni me bon johje njerë se s'keni nevoj, dojmi plocu disa pun tjera dhe ju sebë s'keni drejt me u anëgazhu me bon mos njohje të reja për Kosovën. Por a i vetë e shkel, vetë prezidenti, jo e shkel, për e bon ato që e ka në shpirtën zemër, është politika Amerikës. Është dashuri, respekt, është Kosova fëmija i Amerikës. E thiri atë shokën e vetë. E thiri shokën e vetë, atë u e thotë njëma që të shtetë, jenë njështë mirë. Valoj populli mirë. E këthej edhe telefoni se ta nuk ponin mirë. Nuk ponin mirë, e tha ofrohu, që është njeri mirë, tha, fol me kryeministën Hotit lutëm, se është njeri mirë, edhe jenë popujt mirë. është prej Kosova. Fol me ta, uroja njoni tjetërit njohje në reciproke. Pa, ku qysh të beko zoti ma shumë. Pas ta edhe, Naim. Edhe ta shë smëdu, ta shëti mi prish krejt mua betin, po. Ja mu se... Ko janë ta analistë, më janë ta qa mëndime politike në to të liderve, so-called lider, ose analistë politikë, që shë më rëshkojnë kundër mëndimeve të shpijë zbarë, është njësaj si me thonë, vëllë, zdiko në kom babë, ose zdiko në kom nënë. Po, kue ki mujtë mi imaginu termin Kosovë e panvarën pa Amerikën, bre? Ku ki mujtë mi imaginu? Po se mendojnë asë kush, po sa tashi, kjo është demokracia, flasim në i herë dhe hapim debate, ato edhe mund t'jen koti, po hapim debate, unë ofroj teorin time. Ka debate tjera, edhe t'lasim qësh me avshue rrugën trive, edhe t'lasim qësh me ba shkolla cilësore, edhe t'kryojmë vendet pundës, edhe t'kryojmë masat mirat që dhe t'janë favashme për një ekonomi të shëndosh, dhe jo me kriminalitet, se s'po... Se s'po lidhemi në këto gjana, por shkojmë drejt shpit barë, të karrika e Trumpit. A me ndonë që hidrohen ata? Jo, më qeshin me ne, din. Rëndësi ka mos me na u hidru. Ej, nuk thuet
Sepse në fundin fundit, nëse i thojnë babë, thojnë kanë herë babë adhe, në vëtët shamë, po që aty e nërë. Nuk thuët qka tha, thuët kush tha. Kush tha. Edhe nuk... Në realitet ne nuk jemi anti-amerikan. Ata që kanë vlera dhe ofrojnë vlera, nuk janë asnjë mënyrë anti-amerikan në këtë. Po, vërtet, a je i bindur që Trumpi na dënoi? Mos mendoj që pa ludoj në ishë qeverinë... Ishë kryeministrin asnjëherë, Kurti. Kurti, asnjë mënyrë. E nuk mendoj që nuk... Asnjë mënyrë, ajo është një... anomali, mi vesh me mëndu që ajë mundet me qenë anti-amerikanës ma qëtë goja, anti-politika dhe Amerikanë për Kosovën. Ku frigoni që mund të lëzoj? Është zgërshetimi jo normali politika vë mranën Kosovë me spartive politike, me zditerve, po interesave të ngushta. Shiko, live and learn, është një shprejë anglisht, jeto dhe mëso, normal që në mësoj me gjdo dit, dhe uroj që kushdo që vjen pushtet dhe punon për qytetarët, ato që se din e mëson shpejt e shpejt, sepse s'kem kome për i të pranaj. Nas një mënyrë. Me intereson, komuniteti shqiptar, sa është i organizuar tani, që ka energji, që ka përkushtim, se dikur ka qenë komuniteti shqiptaro-amerikan, liga shqiptaro-amerikane, për fatë mirë, vatra përherë ka qenë me qujtë uniforme, mësë me thonë, po uniforme ka... Vatikani shqiptarve jashtë, no? Asa bukure ke thonë, veç mujle me thonë, Vatikani e Meka me dina shqiptarve. A keni mendu në i herë që, me që ka akoma mungjes leadershipit të duhur, apo a ka pas në i propozim në i herë dhe në vatër, që të kryot një farloj akademie, që të... Që nga janari i këti viti, vatra, unë me kolegët dhe kolegët mija kemë fillu, kemi qujtë plan strategjik komtar. Plan dhe platform strategjike komtare, që ka të bëj me qeshtin komtare. Dhe tash jëmë biseda me qeverinë e Kosovës, me personalitetet ndryshme në Macedoni dhe po flasë leadership shqiptar, dhe Malzi dhe me Shqiprinë, do më thonë me qeverinë e Shqipërisë, por kam të intensifikuar bisedimet dhe jemi ofër në nënshkrimit të një loj pajtushmeria, apo memorandumi, është me qeverinë e Kosovës, që mund të nënshkruaj ndoshta edhe nesër apo pas nesër. Bukur, unë e kisha pytje kështu tani ad hoc që duke biseduar bashkë... Mund të nënshkruat nesër apo pas nesër, jo, sepse dy qeverit kanë takim, ka mundësi pas nesër, në mëngjes mund nënshkruni memorandumi e kuptimi, mes vatrës dhe qeverisë e Kosovës, që hap rrugë edhe për leadershipat shqiptar në Malzi dhe Macedoni, po sigurisht edhe me Shqiprinë. Me Shqiprinë a duhet me bisedu pak ma shumë dhe do të koordinohemi. Qa do të ndohë pastaj? Na veç kemë fillu këtë platformë komtare, tani se bashku do të vem në letër i detë dhe të ardhme në shqiptarve njërë përbasht. Shqiptarët tash do të mendojnë bashk, do të veprojnë bashk, dhe do e ndimoj njëni tjetërin bashk. Mbi gjitha, vatra, prej në nëshkrimi tyre memorandumeve, edhe pse vatra është apolitike, do t'i përkra të gjitha qeveri që vinë gjithura nga shqiptarët. Si Shqipëria, ashtu dhe në Kosovë, do të... Se mas kemi ideologi të mrapshta. Po, patës patës, jemi demokratizu, po kjo shumë interesante. Na duhet me që ujtë bashkë në mulli tonin, jo në mulli të ujtë. Të gjithë. Të gjithë. Me drejtua ne. Me drejtua atje, sepse na del mirë neve pastaj. Edhe të bluina mirë. Edhe bluina mirë, edhe nuk lojmë o elemente me na lajthit proceset. Sepse une, kur duhet mi pritë ministrin e punët, ose ministrën e punët e jashtë me Shqipërisë apo të Kosovës, e kom obligim kanunor apo ligjor të vatrë, sepse i kem në nënshkru edhe ata, duhet me bëtë një të gjo, duhet e mu koordinu me vatrën, duhet me punu me vatrën, edhe me marrë këshillat vatrës. Nuk kemi me pas drejto veto, sepse s'dojmë, por që sigurisht dojmë me në dëgju edhe neve, sepse në del ma mirë.
na del ma mirë puna. E that obligim kanonor ose ligjor. E kam pas pyetje, vatra me çfarë udhëhiqet? Ka ndonjë kushtetutë? Ka ndonjë statut, ndonjë rregullore? E kem kushtetutën tonë që e quajmë kanonore. Kanonore. E ka propozuar vet Noli dhe është aprovu. Që në kohën e tij. Që në kohën e tij. Sa burrat mdhej, sa njerëz mdhej kanë kaluar në për këtë vatër. Gjithë njerëz cilët një historie për kombin shqiptar. A janë bërë filma dokumentar? Janë bërë, po jo të mjaftuar. Jo mjaftuar. Na jemi veç në fillim. Aty ku ishit të shtrirë të vendosur, e keni gjithë arkivin, apo ka dhe vend? Po, ka dhe vend. Ka dhe në vend e tjera? Ka dhe në vend e tjera. Mirja pas ki bërë kështu si kur ajo puna? Shqipria ka shumë arkiv. Shqipria, Tirana, shumë arkiv. Shumë arkiv, dhe? Po, shumë arkiv. Edhe në Tiran, një avën tjetër, do të nënshkruj një kontrat me Akademinë e Shkencave të Shqipërisë, e cila do t'i mbledhë arkivin dhe do t'na përpunon në një material rrëth 3-4.000 faqe për historinë e vatrës. Ajo do t'ndodhë në një dy vjeqarin arshëm, sepse edhe do t'në përmesaj do t'bëhet edhe një program dokumentar i gjerë që do t'a pasqyron punën e vatrës që nga 1912. E kom pa nënë Terezën në të gjitha, në ku jeti në zyrën të ndën, gjithandejt, edhe e ke propozu sot një gjatë bukur që të kenë bustet nënë Terezës, gjithandejt dhe, po këtë bustin e klin e ke investu vetë, apo? Vetë. Ndo të këtëm edhe tek një pytje tjetër për seri. Më shqetsoj fakti që the shumë i kemi humbur dhe po i humbim nga kongresmenet edhe senatorët. Tashi, këto ngjarjet e fundit, ko gjanë një farë pështjelimi, a ju kanë përndez juve komunitetin shqiptaro-amerikane vatrën e që më këthy prapë mjë thonë, hej, na jena ta miqë, se nëjherë, sikur edhe ndodhë, sikur mos mirë njohja, është një farë lojë lëngate e shqiptarëve në për historie? Ashtë. Qështë i kemi punët me Trumpin, mirë? Me Trumpin shumë mirë. Mirë, e Grenellin e ki taku personalist? Po, disa her. A mundës me i thonë kështu në emrin tonë të Bajramit, a si mos mojt pakon, ka mojt pakon a i kështu, pedon hashimin pak ma shume. Po, ka mojt onë, a tash mos në kontestin shqiptar serb. Edhe thuj që nuk ka... Në kontestin shqiptar serb ka mojt onë, është të vërtit. Ka mojt onë, a? Po. Pse po donë me rahatu serbin pak aja, qka? Jo, ka mojt onë në shqiptarve. A onë në shqiptarve, a jaj sigur? Shumë sigur. Se na po tutmi. A ke pa që i thët, a i baca që milë, po në potut në pa, pejtut e ka pas. Sigur të anë në shqiptarëve, sepse ajo është ambasador dhe është përfaqësues speciali i deleguar speciali prezidentit Trump për Ballkanin, për Serbinë dhe Kosovën. Unë e kom taku njësa herë dhe kom taku vesh për qëtë qështë. Pasta edhe rëtë klifin e kemi mikë. Rëtë klifin, më stima dhe. Në përdur shqiptarëve tu. Shqiptarët endë që ndrojnë fuqishëm. Këtë problemi që e parashtru unë ti gjatë se bisede, është sepse, si e gjukojon, është demotivimi i shqiptarve që cilët kanë kontribu 50 vjetë, Sabit Bityqi 55 vjetë me vlezër, edhe personalitete rënd tjera. Një familje e është. 55 vite, 60 vite në Amerikë, tonë jetën kanë kontribu pa ndalë. A kemi dikë në sjellë me juve? Është senzitive. A ju kemi ndëru? Shumë. Shumë në këtë ndërru, posa që është ti e shumë i respektu. Jo, jo, flasë në përgjësi vërtetë. Mu më duket si kur, godja, kemi fillu me harru, le, ty se tashe kemi shtetin, na i kemi senë ndorë dhe... Po është pak normale dhe na kuptojmë, sepse jetojmë demokraci, është normale kur dalish për i zorit, kur dalish për i zorit, atër e harron. Kështu me ndojnë edhe të gjitha ta që i njohë unë... Ja, ja, është unë nuk e marë personalat punë, por qëfar nuk më pëlqenë dhe jam shumë i ndonjë... Nëse me ndojnë kështu shumë falinderit edhe kjo është madhështia, po unë se... Për zotin, ne diskutojmë me plot mishtmite dhe me shokë që kemi qenë pa mjaftu shumë mirë njës për njerëzit që kanë dhënë gjithë shka. Unë e kom veç një të lashe me leadershipi dhe politikat shqiptare, po thëmë Shqipëri dhe Kosovë po vlasë, edhe në kontestin si kryetar vatre, unë e përfasoj gjithë shqiptare të kude që jetojnë në Balkan. Pra ndaj... Mos ka dhërë një kryetar ma madhë se i Lirë Meta ose se sa hasimi se i dhënohën të nej. As njerë, as njerë. Jo më të i kej shqiptarve. Kryetar ndry Unë jëmë Vatikan i shqiptarëve. Me e keme dim. Me e keme dim. Por, unë e qëllimin e kom këtu, thjesht,
Unë e kam djalin drejtorin, edhe unë du drejtorin mu motivu me dashtë Kosovën, me vizitu Kosovën, e dashtë. E pyta, i thash, të përqenë Kosovën. Dhe mu pyqë në vatër, me ndimu në lobim, me dhënë të hola, me ndimu të varfrit, me ndimu shkolla, me ndimu student, fëmija mi, sepse e jenë eduku, disa punojnë, edhe ta shfitojnë, edhe është një pjesë të holave që si duen mi qunë Kosovë. Dhe duke më pa mu të mërzitur para televizionit dhe medjave që leadershipi shqiptar dhe kosovar nuk është aty ku duve pa une, ose dojnë mi pa shumica shqiptarve, aje nuk është e drejt për bërgaten, për shqiptar Amerika, aje së është e drejt për mu. Sepse une du mu punu mirë që fmi tanë atje, që i kem lonë vetur gogja shumë, që ja u kem cenu e shumë drejta tyre, dështëta nuk e ndeshme, po është e vërtet, shumë njerës kanë kontribu për qeshtin komptarë dhe i kanë lonë familjen keq. Keq. Okej, dhe është e pandeshme, edhe është e pandeshme edhe të individ cilët e kanë bëhat punë, prind që e kanë bëhat punë, burrat dhe gratë, kur shifët gjona jotë kamshme, jotë mira, nuk shifët qeverisje ndeshme, identitetshme, pa korupcion, pa kriminalitet, pa nepotizm. Ne dojmë mi pa një Kosovë të vërtet, një Shqipëri të vërtet. E di që së ndodhë më rëna note, pajtojmë 1000% që Shqiptarët kur ma mirë s'kanë qenë, një historinë prej Jezu Krishtit apo Muhammedit, e deri sot, kur ma mirë. Të tjerë kanë arë që nga Amerika dhe kanë humë gjymtyrët në luftë, dhe kanë humë edhe jetën, ha? Batalioni Atlantiku, e jashtë zakonshme. Një tregimi mirë që këj popull lufton për lirinë e ti. Po ka qenë edhe i tregim që i ka motivu ata që nga kanë dimuë edhe nga kanë sjellë lirinë. Sistemi paraleli organizuar në Kosovë, organizimi vetanak në njërë individual i shqiptarëve në Amerikë ka shi lobimit. Këto kanë vrejt njës të meqëm dhe njës të mëdhej në Washington. Dhe më thonë, jenë motivu për i kësaj punë, ka thonë, na duhet si meqë, edhe pse jenë pak. Ta qenë kanë kualitet, pas kanë genet e mira, pas taj genet e Shajtës Tereza, genet e Gjesh Kasriotit, Adem Jasharit, Ibrahim Rugovës, ku ka ma mirë. Ma ke thënë i gjëtë bukur edhe s'kam nevoj me të pyjtë ma që tha kur ka qenë doli edhe Clintoni, u dom, do anej, do anej, edhe ta shikon... Gjithmonë e kemë bërë, ko gjanë prakë zjedheve jemi... Po kësa e radhe jo, ta shpo ta siguroj... A do me thona jemi me Ameriken, nuk ka rëndësi... Na jemi me Ameriken, kësa e radhe do të... Na mendojnë, një pjesë e jona, shumit që kemë qasje dhe kemë eksperiencë këtë punë, jo që di ma shumë, jo. Por që kemë eksperiencë, ta shë 30 vite në politikat amerikane, mendojmë që bindëshëm do të fitanë Daniel Trumpi, edhe pse mësë më fitu, so i mirë, i do shqiptarë. Me 10% ma pak. Po qëfar ma pak, janë në i krizmen. Aj, del, aj do të fitanë. Që shqiptarë janë në i krizmen a fete, edhe ato i këpuzit.